Shëndetje nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur të mendoj me juve një recetë të një moske shumë të mirë, shumë të kërkuar nga motrat edhe vllazërit që më përcjellin pra në kanalin tim, edhe në rrjetet sociale të tjera, në Instagram, në TikTok edhe në grupin tim të gatimeve në Facebook, është recetë kundër akneve edhe puçrave për pastrimin e fytyrës. Kjo recetë është me përbërës që besoj se cili keni në shtëpi, krejtë që ka na nevojit e njanë. Një të bardhë të vezës, një lukë të mesme me lëngë të limonit freskët, një lukë të mesme me sodë bikarbone, një lukë të mesme me vaj ulliri. Këta e në përbërës që na nevojitën për përgaditjen e moskës që është shumë efektive, pra kunder akneve edhe puqrave në përgjësi pastrimit të fytyrës. Bismillah, fillojna me përgaditjen, se pari e marim pra sodën bikarbone, e qesim në një pjatë me të thellë, mande i shtojna një lukë të mesme me lëngë të limonit, limonit pra i freskët, shtojna një lukë pra të mesme me vaj ulliri. I përzim në të tre përbërësit së boshku. Në unën tjetër e morim prap një pjatë me thell, edhe edhe një dëbar të vez e tundim pak me pirun. Kjo mos përdojt pra prej moshës e adoleshentës që është. E së cili i rritur pra. Në basi e kemi tundur edhe të bardhën e vez, tash e largujna lugën. Bashkuhet e bardha e vez me sodën bikarbone, lëngun e limonit, edhe vajnë e ullirit. Basi janë bashku gjithë përbërësit, tashti edhe njëherë i përzinat gjithë përbërësit se bashku. Edhe me këtë mosk e merë në një furë që është fytyrës që përdojnë për kozmetik, edhe e shpërndoni mosken në krejt fytyrën, përveç syve. Për fundi syve edhe krejt fytyrën pra komplet, veç sytë normali mbëllëni, edhe e leni mosken të qëndroj pra për 20 minuta ashtu në fytyrë. Mandej e pastroni fytyrën me ujtë ngrohtë edhe e përdojnë këtë mosk dyherë në javë. Është një mosk tepër e mirë edhe pa asnjë efekt për fytyrën që ka diçka anësor që të bën keq. Provoni, mundeni me thonë soda bikarbona është e rrezikshme, as pak nuk është e rrezikshme, për ndryshe përdoret shumë edhe për dobësim, po ashtu edhe për kozmetik, soda bikarbone. Po ashtu edhe për thartirën, look e shumë receta. Pra, e përdor një dyherë në javë këtë mosk, e aplikoni në fytyrë, pra, dyherë në javë prej moshës e adoleshentit, pra, e të rriturit për pjetë, pra, me vjetë, ma të rritë fëmija normal, s'ka nërvoj, përveç të rriturve, pra. Juve përshëndes, për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receta fëmija. Faleminderit për prekrohen që ma bëni, deri në recetën e radhës, nga kuzhina Nerit ju them. Miru pofshim.